Pra kjo është rrjedhoi, le të themi edhe e traditës historike në Maqedoninë e Veriut, ë, mënyrën se si funksionon aty. Është një perceptim, thatë ju zoti Musliu, po vetë shqiptarët kanë rënë në këtë grack, partitë politike shqiptare? Shqiptarët definitivisht kanë rënë. Si në pushtet, si në opozit? Shqiptarët definitivisht kanë rënë në këtë grack. Dhe me thonë, ka pas një tendencë bërje një barazimi ndërmjet individve të korruptuar me strategjinë e partive politike shqiptare, ku në të vërtet korrupsioni ka qenë shumë ma i lullëzuar, shumë ma prezent e partitë politike maqedonase, qysh prej privatizimit i cili ndodhi në vitet e 90-ta, ku maqedonasit nërmjet një privatizimi jo adekuat dhe të kundërshtuar nga shqiptarët në ato vite, arritën që ta marin gjithat ekonomi cilën Maqedonia e mori prej sistemit kaluar, edhe kjo vazhdoj edhe me partizimin ekstrem cilën e imponuan partitë politike maqedonase. Bile edhe partia politike maqedonase cila është në pushtet, imponoj një partizim të skajshëm të administratës, ku shqiptarët realisht rezistuan më shumë se 15 vite nuk ishin pjesë asaj. Për shqiptarët ishte me rëndësi që shqiptarët bëjnë pjesë e administratës edhe skenës publike, ajo me rëndësi kush është andari partive. Por mendoj që këtë zanat e morën prej partive politike maqedonase, të të cilët ishte shumë ma e shprekur. Lidhur me korupcionin, ne kemi persona, ne kemi një kryeministër të kësaj partije në pushtet e cilë është tash, i cilë është nazil në Ungari, kryeministri i tyre i parë, iku prej Maqedonisë mbasi e la postin e kryeministrit, kemi ministra e funksioner të lartë edhe të lësë dhe mësë, cilës balafaqohen me burgun, por partitë politike shqiptare, fatkesisht në luftën e vete politike, nuk e kuptuan se kjo është një strategji për të defokusuar në thonë opinionin nga keqëbërje cilët i bëjmë partitë politike maqedonase, duke i fajsuar partitë politike shqiptare për gjithë. Dhe shkaku kryesor i kësaj është se partitë politike shqiptare janë gjithmonë të ndara njëra nga tjetra, nuk kanë asnjëherë një qëllim të përbashkët. Mund të jetë kjo shkaku kryesor që asnjëherë nuk u bën bashkë të gjitha partitë politike shqiptare në Maqedoni. Shqiptarët në skenë plurale nuk mund ato të bëjnë bashkë. Po ka pas një rast vitin 2015-16, në partitë politike shqiptare për çështje madhore, u murën vesh dhe aty nuk kishte shkuarje mbas. Normalisht, ata bëjnë luftë politike, mund të them se edhe programet politike të partitë politike shqiptare... Nuk u bën bashkë, po kajtë fragmentarizuara se anë Republikën e Maqedonisë së Veriut? Jo, nuk ka qenë këtu. Nuk ka qenë kështu, edhe e shkon në dëm edhe të mënyrës, edhe të mundësis të veprimit të tyre. Thash, ato u kapën në këtë grack, që tre vit shqiptarët flasin ma shumë për njëri qetrin, se sa për si tema atë motorin lëvizës të korupcionit, të keqëbërjes, të partizimit administratës, i cili është definitivisht e partit politike maqedonase.